Mesa e kuptoj unë dhe informatat që i kam, ata të cilët e përbëjnë grupin parlamentar të mazhoroncës, aktualisht janë 61. Tash kur po flas. 61 deputet janë të grupit vetëvendosjes. Jo në ashtat grupit vetëvendosjes, se vetëvendosja është grup më i vogël, po të mazhoroncës, sepse aty përbëjnë pjesë edhe pakica, deputetet e komuniteteve. Mirë po, mazhoronca i ka 61 deputet të cilët i përkasin koalicionit qeveritar, që janë pjesë edhe e koalicionit qeveritar. Në këto kushte, unë konsideroj që kuvendi do të mund të funksionante. Bilet që ku e pas kemi Abelardin, ati Abelard, aty ka lëzhej qatë nguca, gjatë mbledhë të kresis, i dhash Abelardi e ka një përvoj, nëjse s'ke qenë ti deputet, se ke qenë në funksionet tjera, po dhash e ka përvojën për PDK-ja, kur ka pas funksionu njerë me 58 deputet, ndovet njerë me 57, me sa i keni pas? Trebu efektiv kemi si. Po, po, efektiv. Efektiv, se atëheri unë gëjke LDK-ja, ta është pëngan. Që kjo është arsua pse, adin se ata shumë konstruktiv dhe vazhdojshin vaju voteshin ligjet atëherë, dhe pse ishte mazhoronca, që ishte mazhoronca, isha jo? Me... Po, LDK-ja ta shumë qarë diqka, LDK-ja o rebelu edhe ta shumë, kur far kushti s'po vëtëm kur far ligji, zdi që keni bindë, Abelard, nash ta mërësh mja shpjegu këtë gazetarve. Po, nas kena mujtë mi bindë LDK-n me kun kash konstruktive, sa ishte në 2011-2014 po flasë, për atë legislaturë, kur edhe ma pak deputeti kishte, se që janë sot të grupit parlamentar, mirë po funksionon të kuvendi, më kujtuot atë një 6-70 ligje i pa të votu opozita konstruktive e asoj kohë, por rrethonat ka ndryshuar si s'duket, dhe DK-ja o rebelu pak ma shumë edhe është bo ma revolucionare. Që e kom shpjegime? Nuk kom shpjegime të. Mirë. Falënderit, a? Respekt.